nuk më thejgjë. Nuk më tregove. Vete ke fajn që s'më tregon për asgjë. Dhe ku unë s'tregove, unë duhet të rakas. Në qovë se ti nuk di asgjë, unë për të them. Po ju them të gjithë. Ni hao. Ni hao. Ni hao. E, ja, pës mundem. Dingë e kam pas kryeministër 8 vjetë. Po. Të madhin e të mëdheve. Sali Berishën. A, okay. Bravo, bukur. Ja, Sali Berishën, po. Sa të shof pak më latë. Bravo, gjithë gjatë, gjatë, gjatë pare. A i në e tha një fjalë. Mbaj një vath në vesh të dashur të mi. Fut ju një kineshës, si turgu punës. Pa nëse të gjuam. Fut ju një mërë kineshës. Si të ku... si futim i kineshës? Të mësojmë kineshës. A, të mësojmë kineshës. Bravo, e. Pa kështu është pra në Shqip, me slango, kështu thuat. Nuk këndamin e dot nga kinezët. Ma dje, në kohën e ati qoftë të larë hutë, you know who, ishte shpreja, vëlezri tanë kinezë dhe fshinje tanë kosovarë. Bravo. Ate, na tha, Sali Berisha, kinezë që është rëndësishme. Po ne, si zume, si zume. Jemi kokë fort, ma jemi kokë fort. Erdi Rama. Na përqenj këto gjuhet e shpifura, këto italishtja, anglishtja. Erdi Rama, mërmi në ruar. Erdi Rama. Endroj, japonez, tha. Me stil pa stil, me kujn pa kujn. Qa tha? Api institutin e Konfucit. Ma me ndin. Konfucit. Po. E, me to. Ato ikmor Konfuciu, andej. E, bravo. Ishe Konfuciu. Në zhjim, që dishka të gjithë. E digjen i pakët. Do të hapen më shumë drejt spanishtes, gjermanishtes, por detyrimisht dhe nga gjus kineze. Po, si gjuhë e dytë. Për të shpëtuar gjuhën shqipe që është në përpolitjet e fundit, ëja dhe çëja, që mund duken gjërat vogla, në një vënd ku glabrohen pasuri kombëtare me një drejt lapsit dhe jo më dy pika mbi një jetë shkret. Dhe duke ju treguar një epizod vogël të marrëdhënieve me ambasadorin, i cili erdhi një ditë në zyrën time dhe solli një dokument shqip në emër të qeverisë kineze, sepse një shkresë të tillë shteti shqiptar nuk e prodhon dot kurrë për nga korrektësia e gjuhës shqipe. Kështu që me siguri sot për sot kush dëshiron të studioj gjuhën shqipe gjerësisht dhe thellësisht dhe të shkruaj atë në mënyrë tërësisht korrekte, duhet shkojnë Pekin. Ta haja shën ka u dy osho, y lezhe shën ka u taja, y lezhe shën ha u mjan quan, gangëmi kuanti shën ma u të duun së sjan. E shikon? Kjo është era e parë që unë vlerësoj maksimalisht fjalët e kryeministit dhe ish kryeministrit të atdheut tim të dashur. Që ta ne kam bërë të dashur atdheut, se mos kishin qenë këta, do ishte ka një dashur kjo vënd për ty? Unë pëse fitoj kjo qëndrova këtu, se unë isha gati për t'i burë. Bravo, t'i lumur. Na tham pra kinese. Dhe mbëriti dita, shqiptarët, si asë njërë tjetër, dhe të bashkuar, refkinës, sup më sup si malet. E ke gjuti ku dojnë. O te... Ja, sa bukur. Unë jam genti dhe kam 200.000 kinesë tunë ka. Sa mërë? 200.000 të mitë më. Se janë 200.000 të tutë, 200.000 të kjarë. Se më bërë e gjaku nui, po. Do ke 200.000 kushurin. 1 miliardet e ca milioni janë ata. Ore, me gjithë të kushurin. Me gjithë të kushurin kinesë, unë dalë në për Europë dhe bëjë shumë. Mësimi i gjuhës kineze fillon me gishta. Ja, afro pak plani këtu. Fillon me gishta. Tangështu, tangështu. Kjo është shumë e bukur, tangështu. Në fjalorin shqiptar kjo ka shumë kuptim. Po dhe kjo kështu. Se duket se nga Kina na pas ka ardhur ky vesi kështu. Që bëjmë, ndiqeni pa ndiqeni. Okay.
It's the first time maybe the first time hear about Chinese. Ishte era e parë, është pak e vështirë dhe për fëmijët, me gjitha ta gjua kineze është e rëndësishme dhe interesante. Kemi metoda për të mësuar gjuhën kineze, për shumë kemi këto flashcards që mund të ilustrojë fëmijëve, kemi edhe shumë të mësojmë numra, kemi gjuhën e shenjave që përdorim me fëmijët. Ni hao, në jam shumë e pasionuar ta këmë të mësoj kinesi. Kemi mësoj një këngë vi e sansë u leo qi, wo da pangyo dai na li, dai teng teng dai beijing, wo da pangyo dai de li. I a sansi u leo qi, wo jiao fat bar de qiri. Ruhe, zemëyang, ruhe shang zhong men kë? Çanure, prindë shoh sik pak. Çanure, ajo, kjo, kjo është italianët e kanë keq, po anglezët kanë you rock. Yeah, right. Marova. Jemi ke Kinesia. Ke Kinesia. Ti, ha? Hë? Çfarë je duke hangur domethënë? Un happy laugh. Si jemi ti epi dei? Sun ti mo. Ministri i transportit kinez, kamion qi. Por ka një moment që duhet të ndalemi në dy lokumat e qathus. 7 marsi quhet shkolla që u bë për herë të parë mësimi gjuhës kineze. Çfarë kujton? Çfarë kujton 7 marsi? Vë pikat për mbi zh. 7 marsi është kjo datë sepse është hapur shkolla e parë shqipe. Pikërisht në këtë shkollë, po të them që marr emrin 7 marsi, u bë mësimi i parë gjuhës kineze. Ma dje ti e ke gabim, se ti kujton se Masentoria e parë në Korç, ka qenë në gjuhën shqipe? Po. Dhe filmi që ishte kushtuar aty evenimenti? Po. Pa jo mërdjal. O di, luan ato... Roza Anagnosi. Ajo mund të luaj, nuk e di ndoshta, po. E kanë marrë Rozën aktorin kin? Bravo. U di filmi në shkinesë, ndije pak.你就是太老实了，你老婆太不像话了。他们现在肯定到处找我，我就没法露面了。记住了，会员区2635，这钱是我们今天追回来的。他多大？在北京，我的朋友在这里。要不然把衣服拿出来，我人不进去了，好不好？ 姑娘开门呐！姑娘，你不能这样，姑娘，我人不进去了，好不好？啊，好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 ，
po e ka ngritjen e flamurit. Kjo ishte kinezërira jo. Këmë thonë kinesja jon. Ja, kjo është revolucioni kulturor kinez. A, që gjuhet, e? Tida, na, tida, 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 kushtu që në Amerikan, ta shtypi ta pushkatojmë, orizore tona ne do t'imbrojmë. Sa ton që i keni bërë një pastrim edhe riciklim hard diskut, i ka ngejnë një fond. Për dhjëta, e të në ngejnë gjithë jetën e ajo. A të ere, mirë ruar. Me gjitha të ka një problem me këta kinezët.
Me sa duket janë të ngopur, ule se bën zhurmë me mikrofonin. Janë të ngopur me ne. Kinezët janë të ngopur me ne? Po, se shiko që ndodhë. Po fletë ministri Ahmeta, që gjitha ideal. 1 miliard e 500 milion kinezë janë të ngopur. 300 milion. 300 milion janë të ngopur me 3 milion shqiptarë. I kemi vajtë, i kemi vajtë njeri këtu. Sa i ndyrë pas. U kemi vajtë njeri këtu. I shumë e rëndë, shumë i ndyrë. Shiko, ndike pak. Ku fletë zoti Ahmeta, një qajnë e pipë dhe atje. A, një gjitë i vajtë. Po jo, e pse duhet të kinezi i vogël të rrinte zgjuar? Se po flitesh për ekonominë shqiptare. Mor miku im i dashur. E gjithë ekonomia shqiptare është sa një dyqan kputësh në kin. A e kupton ti? Një dyqan i fia ose një manufaktur që bën këto makinat me telekomand. Jo, mor jo këto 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 komçat e çantave. Një fabrikë. E gjithë GDP-ja e Shqipërisë. E ti do tani që kinezit ta mbante syrin filxhat për këtë. O, si ka, në metro, një sekund, sa punëtor kemi Shqipëri? Kemi 200.000 punëtorë, sa 300.000? 200.000 punëtor i ka një parkim, roje parkimi, një spital. Një spital kin, 200.000 ka roje parkimi, më qonë. Janë 200.000 në një kooperativ, atje, një kooperativ. Si, që amena sport e liste që presin aty njerës 200.000. Pra nda i themi kinës, të bëje sapet mirë, se apo jo, se ne jemi nga ta rova se ekonomia jon e që do t'ju bëjmë një juve në gjujnë do t'ju ulim, në gjujnë a më merë mali kur isha i vogël që shikoj ato lapsat made in Czechoslovakia ka shi duke filluar që ka celulari iPhone nuk po shof një provim që kjetë jashtë asis asë nuk e për në gjetër ju përshëndes të gjive nga zëmra. Do shihemi për sëri. Në emrin të Kiptian Zenele dhe në emrin të Samir Kodrës. Dhe të gjithë kinezve ku do të ndodhë. Stan do të shëzoti kryeministër. Tras vajzat të kërcejnë këngën Sandri Sandri. Natën e mirë dhe përshëndetje. Hajde le vajza. Muzik! Sandri Sandri në kratë e dua si kur në trëndë e shahë. Fala Sandrit. Fala Sandrit.